Lëre kohën. Lëre kohën të bëjë çka do. Ç'është shkruar do ngjasë, shpirtin çliro. Telashet netëve mos të të tresin, se hallet e botës përherë nuk mbesin. Bëhu burrë përballë frikës llahtar, shpirtmadh e falës në çdo tipar. Nëse fajet ndër njerëz të janë shtuar, sekretet e tua mbaji mbuluar. Se shpirtmadhësia mbulon çdo të metë, sa fajet bujarinë kanë për kuvertë. Hidhërimi nuk zgjat, as alegria, pas skamjes do derdhet mbi ty pasuria. Mos iu shfaq armikut i prishur në fytyrë. T'i bësh qejfin hasmit mynxyrë mbi mynxyrë. E mos prit që kopraci ty të të falë, ujë për etje nuk gjen dot në zjarr. Nga çlodhja racioni nuk pakësohet, as me mundim risku nuk shtohet. Nëse zemrën ke ngopur, s'ke nevojë me mbretin e botës je njëlloj. Kujt vdekja i zbret në oborr ka mortje, as toka, as qielli s'e marrin në mbrojtje. Allahu tokën e bëri të gjerë, por kur kryhet vendimi, s'ka vend të të nxjerrë. Lëre kohën, Me shpresë kot të mban, s'ka ilaç nga vdekja që të bën derman.